Jo, nuk ka pas hedhër një me as pak. Kadriu ka shpjeguar se pasi ka ardhur nga Stambolli, është takuar me Jusuf Gërvallën edhe e kanë shqyrtuar problemin e mos marrëveshjes në Stambol. Kadriu thotë që jemi marrëveshje me Jusuf Gërvallën që të pushojmë disa një kohë, derisa të qetësohet pak gjendja e acaruar që ishte në Stambol, edhe do të vazhdojmë. Jusufi ka thënë Kadriut që do të vazhdojmë procesin e bashkimit të grupeve, por të pushojmë pak. Edhe mendoj që me 17 janar, kur ata janë takuar pikrisht për çështjen e bashkimit të grupeve. Dhe atë natë ka ndodhur edhe vrasjet. Mendojmë që këto grupe janë bashkuar në atë. Po, mendoj që po, për shkak se edhe si mbas kadriut, del ajo që ata janë takuar vetëm për me u bashku. Ne folim për arrestimin e, nëse zgaboj, 2 prillit, arrestimin e parë, ku ju ishit dënuar 2 muaj ditë. Çfarë ndodhi kur dole? Dhe a ju këshin hetuar veprimtarinë saksisht që ju ishin organizatë, çfarë ndiqeshin edhe shokë tjerë, ishtë Hidajet Hyseni, ishtë të identifikum dhe Jakub Krasniqi e tjerë, kur dole u këthy në rilindje, çfarë gjetet, kish kusha vërzion, sëpse më njëherë kur mere i dikush, që do mos në vitin 1989 fillonin diferencimet, qoftë në punë, qoftë jashtë. Ndërsa isha në burg, në paraburgim, është mbajtë një takim i kolektivit të rilindjes dhe aty më kam pezulluar nga puna. Pastaj, Më arsyen? arsye pjesë marrë në demonstratë. Vetëm, pa ditë ato asgjën se a kam qenë pjesë marrë, se po s'kam qenë, por masi me 2 prillë kam qenë e arrestuar, atëherë është konstatuar prej tyne se kam qenë dhe mësrat. Me gjithatë nuk kam qenë dhe kam dalë prej burgut, jam paracit në punë në rilindje. Aty më kanë thonë se tash për tash nuk mund është me punue, për shkak që do të konstatuar, do të formohet një komision disiplinor, shikohet puna jote, a ke qenë, a s'ke qenë, po e kështu me radhë. Komisioni e ka shqyrtuar, ka vendosë që të kthehem punë, mirë po drejtori atëhershëm që ishte dërguar ato ditë në rilindje, Kush ishte? ishte Aslan Fazliu. Ishte dërguar posaçërisht në rilindje, për shkak se edhe rilindje u konsideronte si një votare nacionalizmit. Ishte dërguar me detyrë nga Komiteti Krahinor atëherë. Dhe drejtori më thirrën në zyrë, tha, çka është puna jote? Thash, Fjallën e kini për Aslan Fazliu. Për Aslan Fazliu, po, thash, nuk është kur gjë puna ime, jam zonë në rrugë, si qytetar i zakonshëm, nuk kam marrë pjesë në demonstratë, mu ka zonë një revolë që kam pas me veti, jam dënuar për atë revolë edhe kur gjë tjetër nuk ka. Ai tha të arrestosh, tha, me 2 prill, tha, nuk të lënë as drini e jo më unë. Edhe tha ti, nuk, tash për tash nuk mundesh me punu, duhet ende me shikue punën tone, por ti paraqitu te sekretarit çdo ditë, por jo me shkru, jo me punu. Dhe ju vazhdoni të paraqitëshin te sekretari çdo Unë ditë. disa ditë u paraqita, po s'kishte ndaj interesim, as sekretare, s'kërkush për punën ti ime se shka, mëse ne nuk u paraqitë shafare. Ju largohet, do të thonë, para këtij rasti u suspenduat nga puna
Nga një këshilli punëtorëve, të cilët drejtohej nga... Nga një komisioni... Komision? Disiplinor, ashtu, i formuar ad hoc aty. Cili ishte roli këtu i Recep Zogajt? Recepi ishte larguar atëherë prej rilinjës. Nuk... Në fakt, kur erdhë Aslan Fazliu, ai veç ishte larguar. Në më thonë, Recepi vetëm kur u pezullova sa isha në burg, ai ka qenë drejtor. Po pasi e kam kryer ato 2 muaj ditë burgut, jam bo një rokod, Recepi ka shkuar, ka ardhur Aslan Fazliu.